Ju faleminderit dhe ju bëj thirrje të gjithë tepelenësve të dalin dhe të votojnë masivisht. Të dalin dhe të bëjnë zgjedhjen e duhur. Ju faleminderit që më erdhët, ju faleminderit pafund. Keni patur ndonjë problematikë, raportim për problematika sa i takon votimeve? Absolutisht dhe është unë jam pas marrë dhe më përpara në këto zgjedhje, por jam shumë i lumtur që këtë radhë është tepër demokratike. Tepër demokratike, njerëzit dalin me dëshirën e tyre. Nuk ka incidente, nuk ka probleme ose vonesa Jo, të deri tani funksionerëve. vonesa edhe ka patur absolutisht, por incidente se besoj të ketë në asnjë lloj mënyre.